Për shëndetje në zënës të dashur. Jemi në orën e gjuhës Shqipe. Njësia për sot që kemi përzgjedhur është Skënderbeu e Balabani, Mitrush Kuteli, një rrëfim historik nga tregimet të moshme shqiptare. Fusha e kurrikulës, gjuhët e komunikimi. Lënda, gjuhë Shqipe. Shkolla 3, klasa 7, mësimdhënëse Qendresa Ibra i Berisha. Rezultatet e të nxënit për orë mësimore, kupton tregimin pas leximit, bën dallimin e karaktereve të personazheve të tregimit. Teksti mësimor, lektyrë shkollore, tregime të moshme shqiptare. Fjalët kyç, Arbëri, Skënderbe, Luft, Balaban. Mitrush Kuteli, 1907-1967. Dimitër Pasko, i njohur me pseudonimin Mitrush Kuteli, u lind me 13 shtator 1907. Shkollën fillore e kreu në Pogradec me 1919. Pas 2 viteve shkoi në Selanik me anë të një burse për shkollën tregtare romune. Mitrush Kuteli ishte shkrimtar, ekonomist dhe përkthyes, shumë i njohur. Ai së bashku me Ernest Koliqin ishin themeluesit e prozës moderne shqipe. Vdiq me 4 maj 1967 në Tiranë. Veprat e Mitrush Kutelit. Lazgush për Adeci, Kritik letrare 1937. Net shqiptare 1938. Ago Jakupi e të tjera rëfime 1943, Sulm e Lot, poem, 1943, Këng e Britma nga qyteti i Djegur, 1944, Pylli i Gështenjave, 1958, Gjinxhi Filua, Përalla, 1962, Tregime të moshme shqiptare, 1965, dhe shumë e shumë vepra të tjera. Përmbledhje. Në 11 rëfimet e vëllimit tregimet e moshme shqiptare të Mitrush Kutelit, si shtot edhe vetë titulli, janë rikallëzime të motiveve tona popullore, të baladave, të eposit të kreshnikëve dhe kohës e luftrave të gjata shqiptaro-osmane. Këto rëfime janë darë në tri kote etnis. Rëfimi, Skënderbeu dhe Balabani, i përket kohës e kryengritjes shqiptare kundër Osmanëve. Filoj me ledzu një pjesë të teksti Skënderbeu dhe Balabani. Ra një shkullmi madhë Turqie, mbi Arbërin, u thyë, ra dhe një tjetër, më e madhe e më e fort, prap u thyë. Edhe i treti, i katërti, i pesti, u thyen shumë shkullme. Shumë vjet me radhë, gjithë këto shkullme i thyen arbërit krenar, e gjithmonë të pashtuar, që kishin kryezot Gjergj Kastriotin Skënderbeun. Sepse, arbërit luftonin me trimëri, me që mbronin trualin e tyre, nderin e tyre, jetën e fëmijëve të tyre. Shumë vjet e shumë luftra. Arbëria e vogël u bë varr i madh për Turqinë. Ushtrit vinin e skthehëshin prapa. I përpiu dheu. Pastaj u ngrit e erdhi vetë mbreti i madh i Turkut, Murati, me një ushtri si rëra e detit. Edhe ky u kthye. Shkojnë blodhi një ushtri të re, më të madhe, sa të parën. Vuri në krye jeniqerët dhe u hodhë në luft. Po prapo këthyje, edhe mbreti i madhi Turkut, Murati, vdiq tër helm. Ah, tha në qasin e zbraps. Sa keq më vjen që më shkoj jeta kot. Pushtova gjithë botën, pushtova Bullgarinë e Serbinë,
zbrita poshtë në Greqi, hodha tunën e gjerë, shkela tema tanë fushat e gjera të vlahis, e të mangjeris, se smunda tanë poshtë arbërin e vogël. E shtira njëherë në dorë copa-copa, po mashkulli Skënderbeu. Këmbën e Muratit e zuri i bire, mbreti i madh Mehmeti, që ishte edhe më i vrash se Sajati. Mbreti i madh i Turkut kish marrë me vete edhe Balaban Maderin, atë arbrin, atë dhe mohues, dhe e kish vën të printe për para. Balabani ishte trim, sepse ishte arbër, bir arbëri, po e kish mohuar gjakun dhe fisin e vetë, dhe luftante për Turkun, që të fitante ofiqe, lavd, pasuri. A i kish bërë shumë luftra, ish ngjitur i pari në muret e larta të Konstantinopojës, dhe kish ngulur flamurin me gjysë më hënës. Balabani u kthye i gjakosur, e krye varur tek tenda e të Zot, mbreti të madh të Turkut. Ky e pyeti: Balaban, krye plagosur, që bë lavdata jote, a nuk më theti se do të masilje do të Skënderbeun, ja të vrarja të lidhur? O mbreti mbretërve, që sundon mbi gjithë dherat dhe mbi gjithë detet. Dëgjo pak, mos dëgjo shumë. Skënderbeun nuk e solla dot, as lidhur e as të vrarë, sepse ati i ndihmon gjithë vendi, lisi ku mbështeti krahët, shkëmbi dhe mbali dhe gjithë arbëria. Unë kam luftuar shumë luftra në hijen tate, kam ndeshur e mundur gjithë burra, po burra të këtill si Skënderbeu s'kam par kur. Analize tregimit. Sa krenar ndihesh në momentin kur fillon ta lexosh tregimin? Tregohet se sa të fort e sa trima ishim. Sa her kishin tentuar të na pushtonin, por kot, sa që edhe vetë mbreti kishte ardhur me një ushtri sa rëra e detit, për t'i pushtuar, por ishte pa mundur, sepse të gjithë shqiptarët ishin të bashkuar, askush nuk mund t'i thyen të forcën e shqiptarit. Edhe vetë mbreti habitin nga kjo gjë, sa vende kishte pushtuar, por arbërin e vogël nuk mund t'a pushtante. Arbëria e vogël u bë var i madh për Turqit. Duke lexuar tregimin, në fillim ndjeva krenari të madhe, por krenaria që ndjeva filloi të zbehej, sepse njëri nga ne ishte tradhtar. Balabani, ai arbër atë mohues, ai tradhtar i cili ishte në krye të ushtrisë turke, sepse ishte trim, ishte arbër, dhe pikërisht ky po drejton të ushtrinë turke, për ta pushtuar tokën arbëreshe, sepse ati nuk i dhimbsej asgjë. I vetmi qëllim i ti ishte që të fiton të lavdi e pasuri, nuk i interesante nëse po e traton të atë dheun e ti. Aq bukur autori e përshkruan Skënderbeun, të del para syve imazhi i ti madhështor. Çdo gjë është e paraqitur në mënyrë të përkryer. Edhe vetë mbreti, lakmon e thot, asë si kur të ishin ushtarët e mi. Populli shqiptar, me Skënderbeun në krye, arriti të korë fitore pas fitoresh, sepse që i bashkuar si një trup i vetëm rreth ti. Skënderbeu u bëj famshëm, jo vetëm se që i artë, por sepse u mbështet të populli. Shqiptarët betohen për tokën, ujin, bukën e gurët. Janë falënderues për çdo gjë që kanë. Dinë të vlerësojnë dhe të kënaqen me atë që kanë pasur dhe pretendime të mëdha.
E dini pse Skënderbeu fitoi gjithmonë? Skënderbeu fitoi gjithmonë sepse ai ishte njeri i drejtë dhe nuk i ndihmonin vetëm ushtarët, por edhe lisi ku mbështetej, shkëmbi, mali e gjithë arbëria. Ju faleminderit për vëmendjen. Miru takofshim orën tjetër.